E thot një poetot iblisu, wa dunja wa nefsi, wa lheva, ma hileti wa gjemihun e adai. Thot iblisi dunjoja, thot epshi edhe shpirti, thot qëfar të bëj thot me to, cila thot është zgjidhje, të gjithë janë thot armiqt e mi. Pra, e ke një zgjidhje me shpirtin tanë, a shumë letë, që ti të rebelohesh ndaj ti. Pra të bënsh e rebel, i keq, të arresh me kamgjik, mirë por me qenin kamgjik, me kamgjikin e gjunave të mëkateve, të frimeve, lojnave, jo? Me kam gjikun e devoqëmëris, atëhere ke për me posë shpirti, si do të bëhet e robi jot, edhe si do të nëshërot urdhave, të tu. Ne dimi gjithë që shpirtin e ka kryu Allah së qëllë, Allah është kryu si ti, edhe vetëm se Allah e di prëndësin e ti, për këtë arsuje, qdo kushit që kërkon shërim për shpirtin e ti, jashtë kryu si të ti, leta din, se shpirti i ti nuk ka mundësiasi si që të shërot. Shërimi është vetëm se në ilaqet të cilat i ka cik, kryu si vetë, ne dimi që se Allah subhanehu ve te shpëtu, thot wa nefsin, wa ma se waha, thot për shpirtin dhe për atë që e ka përsos atë, thot fe elhamaha, fujuraha vë takuaha, thot se Allah ja mësoj, thot ati, ja bëri të njohur, të keqen edhe të mirën, thot u kan efleha, men zekaha, thot shpëtoj aj i cili e pastroj atë, wa kad khabe men desa, kurse aj cili e shtypi me gjunove me mëkate, vetëm që të shtoj.